Kjo është kryekëput një çështje korrupsioni madhor. Korrupsioni madhor evident që rëndon mbi shpatullat e qytetarëve më të varfër të Europës. A ka këtu interesa të agjenturës së huaj? A ka interesa të Taulant Ballës, së Arbër Abazit, përveç Edi Ramës dhe “lubi” Ballukut? Besoj e keni marrë vesh që Arbëri është dhëndri i Belindës, i “lubisë”. Po ka vajzën e tezës, se ju s'para merreni shumë me këtë. Urdhëro? Po ajo vajza e tezës i bie si vetja, jo si pas vetes vjen e dyta. Vjen kushërira e parë. Kushërira e parë. Jo, është kushërira e parë, më thuaj ti mua. Ajo është kushërira e parë. Po. Jo, unë e kuptoj. Pra, i ka është një vjedhje e tmerrshme, familjare. E tjera, do i marrim. Kjo është një çështje që por nuk do është po kaq sa po thuj, se 130 milionë euro janë shumë e tmerrshme. Por do merren vesh në vazhdim. Do merren vesh në vazhdim.